deputeti në pritje që ta marrë mandatin. Mbase e ka nga mungesa e informacioneve. Si është deputet mos. Po ndërsa tash nuk du të hyj të spekuloj, ose nga nevoja për gjetën një justifikim momental për situatën e pakëndshme në cilën ndodhet ky subjekt politik, gjë që kjo nuk i kontribon atyre ta adresojnë si duhet problemin, nga se të njëjtit duhet ta shohin gabimet e kësaj faze se si është menaxhuar lidhja demokratike e Kosovës. Unë kam thënë disa herë që të njëjtit e kanë humbur ritmin me Albin Kurti në raport me shtresa të ndryshme të shoqërisë, veçanërisht me pjesën më dinamike dhe më vitale të kësaj shoqërie siç është rinia. Hulumtimet i kam përmendur këto të kryer nga shumë organizata. Është paradoksale që liderët e këtyre subjekteve, në këtë rast edhe të PDK-s, po edhe të lidhjes demokratike të Kosovës, ishin më afër moshës biologjike të këtij kontingjenti elektoral, mirë po që i njëjti kishte preferenca më të mëdha për leadershipin e Albin Kurtit. Prandaj ata në këtë vetim është më mirë ta shohin veten ku kanë çaluar nga mungesa e kontakteve me realitetin politik sot, se sa të kërkojnë fajtor kujdestar dikon para 10 vjet apo 15 vjet ku pas kanë gabuar që tashmë ju hakmor politikisht. Atëherë përqindja ishte 34% në zgjedhjet e nëntorit që u mbajtën në 2007. 34% për PDK-n. 24 me të cilën drejton, po 23% kishte. Dhe duhet të shihet cili ishte rezultati pas zgjedhjeve që pasuan pas atyre të vitit të 2007. Dhe nuk ka rrëmje të lidhjes demokratike të Kosovës. Po ashtu edhe në koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës, kur kryeministri ishte Isa Mustafa. Është interesant që të shihen këto dhëna nga KQZ-ja. Sa vota i kishte Lidhja Demokratike e Kosovës para nënshkrimit të koalicionit dhe sa vota i kishte pasi u prish ai koalicion. LDK-ja ka dalë më e fortë se Partia Demokratike e Kosovës nga bashkëqeverisja me këtë subjekt politik. Të dhënat e KQZ-s e demantojnë këtë pretendim që bashkëpunimi me PDK-n i ka kushtuar elektoralisht këtij subjekti politik. Përkundrazi janë çarjet e mbrëmshme, janë skizmat e mbrëmshme që dy herë ka ndodhur në kohën kur LDK nuk ka bashkëqeverisur me Partinë Demokratike të Kosovës, por ka bashkëqeverisur me aleancët dhe me partinë dhe me lëvizjen vetëvendosje. Është saktësisht e kundërta që ka ndikuar në këtë katastrofë elektorale të këtij subjekti politik.